Pasi përzjodhjen Keleda Libeajn si përfaqësues të opozitës për të negociuar për presidentin e ri nëpërmjet taulant të ballës, sot Edi Rama, nëpërmjet Lindita Nikollës, shënoi një akt tjetër të paprecedent në historinë e parlamentarizmit shqiptar. Teksa kryeministri Edi Rama, gjatë gjithë fjalës së tij sulmoi ish kryeministrin Sali Berisha. Nikolla refuzoi të jepte fjalën duke i dhënë të drejtën e replikës në foltore Enkeleda Libeajt. E për këmbgulljen e Berishës për të marrë fjalën, Lindita Nikolla u shpreh se kishte marrë ndajtim mas disiplinore. Fjala për zotin Ali Beaj, keni kohë në dispozicion. Ç'a bëhet këtu? Zoti Berisha uluni në vot, nuk ju kam dhënë fjalën. Zoti Berisha ju tërheq vërejtjen për xhestin ndaj zotit Ali Beaj në foltore në parlamentin. Dakord? Keni të rejqe vëmëndje mas disiplinor. Fill pas kësaj situate, ka ndërhyrë taulant të bala, i cili ka marrë në mbrojtje Ali Beajn, duke vazhduar me sulmet ndaj Berishës dhe duke kërkuar ndërprerjen e seancës. Është një turp i madh. Të lutem, nuk kam nevoj fare ta mbrojt, të lutem shumë, s'kam lidhe fare, kam rregulluar. Kërkoj 5 minuta pushim. Unë i dhash fjalën më një herë kryetarit të grupit. Dhe ishte kryetari i grupit. 5 minuta pushim. Dakord, 5 minuta pushim. E gjithë situata u sqarua nga lideri historik i Partisë Demokratike Sali Berisha, i cili u shpreh në një dalje për mediat se ishte një keqkuptim, pasi kryetaria e kuvendit duhet i jepte atij fjalën për replik. Ishte një keqkuptim. Ali Beaj do i kthente përgjigje se ka shumë mundësi t'ia ketë përmend emrin. Nuk e di se unë era pak me vonesë. Unë ndigjova, emri im ishte lakuar disa herë. Kjo është një akt i tillë, nuk ka të bëjë me një, nuk ka të bëjë se unë do aty përgjigja jepet personale. E merinisjen e seancës ish kryeministri Sali Berisha kishte edhe një përgjigje për Lindita Nikollën. I turpshëm ishte akti yt. Unë kërkoja fjalën për replikë dhe rregulloria e parlamentit njeh replikën përpara kurse ju prevaloni diskutimin. Dhe unë mendoj që është herë e dytë që ti përdor fyrje, por ti je bindur që po vazhdove në këtë mënyrë do marrësh përgjigjet më të merituara. Kaq të them.